po i listoj më poshtë. Në landfillin e Sharrës, administruar nga Bashkia e Tiranës dhe firma Trero, shfrytëzoheshin rreth 50 fëmijë, madje edhe të moshës 10 vjeç. Ky shfrytëzim do të vazhdonte edhe sot e kësaj dite, nëse nuk do të humbte jetën Arditi 17 vjeç që punonte në këtë landfill në turnin e tretë. Në cilësinë e kryetares së Komisionit Parlamentar të punës, çështjeve sociale dhe shëndetësisë, i bëj thirrje prokurorisë të hetoj, të thelloj hetimet për këtë krim shtetëror, për të cilin tashmë kanë edhe një provë të pakundërshtueshme, një investigim mediatik